Që po kremtojmë ndërmjetim edhe vizitim, shpëtonë nga mizoritë dhe tiranitë pafund dhe nga herezia shkatërruese. Prej kësaj robërohemi dhe të zhveshur po ndiqemi, këtu dhe gjetkë gjithnjë po zhvendosemi, arratisemi nëpër shpellat e maleve. Ti pra na mëshiro o shenjt dhe prekjen na fal tani, eja pushoje furtunën edhe shpëtona prej valëve, me lutje për Zotin që i fali njerëzisë mëshirën pa kufi. Për luftar të madh nëpër rreziqet të ka gjetur ty bota e tërë, se i theve paganët o Atë Lofor. Pra siç e shtrive lyeun fodull përdhe, kur e forcove dëshmorin Nestor në stal. Gjithashtu o Shën Dhimitër dëshmor i madh, lutju Jesu Krishtit Perëndi, të na dhurojë përdëllimin e madh. Për luftar të madh nëpër rreziqet të ka gjetur ty bota e tërë, se i theve paganët o Atë Lofor. Pra siç e shtrive lyeun fodull përdhe, kur e forcove dëshmorin Nestor në stal. Gjithashtu o Shën Dhimitër dëshmor i madh, lutju Jesu Krishtit Perëndi, të na dhurojë përdëllimin e madh.